ndërtohet, kur nuk ligështohet, kur nuk e ndjen veten të vendosur në një cep. Jemi jashtëzakonisht të qetë. Lufta, puna e përditshme e jona vazhdon. Ndërkohë, ka një kuriozitet, si e bluan Partia Demokratike, parti e sabotuar në mënyrë të fortë, s'ka vulë, s'ka emrin në listas, si më thënë, vendosur në një situatë vështirë, natyrisht. Ka patur për të paguar dhe ajo parti të vetat. Por ka një dëshirë për të ndryshuar, ka bër primaret. Edhe duhet thënë që populli meriton qeverisjen që meriton, qeverisjen që zgjedh. Mirë po, është shumë e lehtë, shumë si përfaqësore, shumë frivoloze. Nuk mund ta thuash, duhet të jesh shumë cinik. Ha? Kështu që unë kam ca pyetje për t'i bërë Gent Strazimirit, e shohim. Ja, ku është Gent, përshëndetje, mirë se erdhe në program. Përshëndetje. Tani, pyetjen e parë nuk ka qare, thonë në Kosovë, pa ta bërë të fort dhe gati-gati si me blef, themun. Në kohën e turpërimeve parlamentare, mos marjes konsiderat, mbylljes gojës, nuk e di, aprovimit të ligjeve pa ju prezent ose pa ju marrë konsiderat, kjo historia kur akuzave për vjedhje, për inceneratorët, për paret e taksa paguzve që përdore për ushe, e kumla gjatë harkut këtyre 10 vjetve, shkoni Ungrije të roga juve. Ka sens të pranoni juve këtë rritjen e rogës tani? Do kështë e qënë shumë e shumëtuar, budalache. Është të thuash, t'i gjuash vetes në gju dhe për të bërë një punë mirë, të bërë një punë të keqe. A nuk është kjo një loj blerje e juve, ja? Në qofë se e keni fjallën për mua personalisht, unë që nga vitit 2021 nuk jam më deputet në kuvendin e Shqipëris. Në qofë se e keni fjallën për opozitën në tërsi, votat me qeverinë sot i ka bashkuar, i kanë bashkuar deputetet e Bravës dhe jo deputetet tanë. Sigurisht që është e çuditshme, sigurisht që timingu, edhe në qofë se ka qenë e nevojshme, e domosdoshme, të rriten rrogat e deputetve dhe të ministrave, timingu është jashtëzakonisht dyshim, është vetëm pak pas zgjedhjeve, askush nuk ja tha para zgjedhjeve elektoratit një gjë të tillë. Unë mendoj që ky vend ka prioritetet e tjera, ka njerëz, ka 43% që janë në kufirin e mjerimit, bëjnë 56% ata që janë në ose pak mbi kufirin e mjerimit. Mendoj që prioriteti për të rritur rrogat e funksionarëve të lartë të shtetit, siç janë deputetët dhe ministrat, mendoj se nuk është as ke 10 të parat që duhet ketë ky vend. Ju keni shpjeguar në daljet tuaja publike se tashmë keni një dosje, po thuaj të plot me denoncime faktike të manipulimit të zgjedhjeve në gjithë dimensionet e tyre. Pyetja ime është, deri ku shkon ky faktim sot që flasim? Kapilar. Është kapilar. Ka qenë shumë e thjeshtë për ta bërë. Mjetet e fiksimit përmes videove, audiove, fotove, sigurisht sot i ka gjithë secili në dorë, se të njëjtën gjë kemi bërë në vitin 2001, por ka qenë shumë e vështirë me kamerat VHS sa i dollap që i kishin vetëm ata që ishin zanatali dhe shkonin filmonin për dasma apo për fejesa. Sot e ka gjithë secili kamerën me vete dhe dëshirën për ta faktuar. Por do të thoj edhe diçka për të mos ja hequr meritën e Edi Ramës. E vetmja gjë transparente në këtë proces ka qenë manipulimi. E ka manipuluar, e ka intimiduar elektoratin në mënyrë shumë transparente, live. I keni akoma të fiksuara në faqen Partia Socialiste Official, kur ju thot njerëzve nëse votoni për kandidatët e opozitës nuk do të merrni asnjë lekë nga qeveria, sikur t'ja ketë lënë Kristaqi apo Neda. Në një kohë që lekët janë të njerëzve dhe ai duhet i shpërndajë sipas prioriteteve dhe sipas nevojave që kanë komunitetet. Kur ju ka thonë që atë ditë nëse keni ndërmend të votoni për Sali Berishën dhe për opozitën, rrini më mirë në përshtje. Kur ju ka thonë gjithashtu mbasi të mbaruan zgjedhjet në konferencë për shtyp, tek e pyetën, je kthjelluar, ke ndonjë si më thon riparim për të bërë kësaj shprehje që ke thënë fillim? Jo, ka thënë këto 7 bashki që kanë votuar opozitën nuk do të marrin asnjë lekë nga qeveria, on do të mbajnë fjalën. Vetëm se më fal të të bëj një ndërhyrje të vogël tu Gent. Natyrisht që nga pikpamja e diskutimit publik, kjo mund të ketë vlerë, po mund edhe mos ketë, se duket që përpara jush është një popullat majoritare, administrative, e cila e ka bërë me dhe padashje zgjedhjen e vetë të intimiduar ose edhe intimidus, që vëzë të mund të atë e mikështu. Dhe ka bërë publikisht. Pyetja është, do ketë një vlerë kjo që ju sa po thatë, në atë që quhet court litigation, pra në qofë se ju e qoni në gjyqë,
do merret përsi për kjo apo mund të duket një lloj e folur fantazmagorike prej njeriu të prallave të në Narnia? Jo, së pari korti në këtë rast është janë vëzhguesit e OSB-s Odirit me cilët ne jemi në kontakt. Së bashku me ata dhe sigurisht ka një reflektim të brendshëm për brenda Partisë Demokratike, dhe besoj që duhet jetë domthonjë një moment ku duhet të reflektojmë si shoqëri. Mbarojmë zgjedhjet, partitë politike dhe garuesit kanë vetëm një detyrë, të marrin dhe të lexojnë verdiktin e sovranit. Dhe unë po më përpiqem të marr dhe të lexoj verdiktin e sovranit. Sovrani na ka dhënë këtë pamje. Dhe kjo nuk është dashuri për qeverinë, edhe sikur të ishte dashuri për qeverinë nga e cila duan të ikin 87% e shqiptarëve, të cilët nuk përballojnë dot çmimet, të cilët janë të mbytur nga skandalet e qeverisë. Nuk e di. Pjesa që ka mbetur gjithsesi planifikon të iki, këtu ka një problem shumë të madh. Edhe sikur të ishte dashuri për qeverinë, këtu kemi një dallg socialdemokrate që ka ndodhur, veçanërisht në Shkodër. Kur them dallg socialdemokrate, bëhet fjalë për Tom Doshin, një parti që nuk ka ekzistuar, një parti që nuk ka as eli, as numër telefoni, personalitete që të më thuash nxorin lista dhe shkaktoi të dallgën dhe më në fund veçanërisht shkodranët, populli më konservator në Shqipëri në një moment caktuar u zgjua socialdemokrat, nuk e di se nga çfarë. Do të më duhet të besoj që e bindi erudicionin Tom Doshit, e bindin ideologjia socialdemokrate që i e shpjegon aq bukur, e bindi lista e personaliteteve që kandidojnë në Shkodër. Askush nuk i njeh asnjërin prej tyre. Atëherë unë arrin konkluzionin e vetëm logjik, racional dhe politik që sovrani këtu nuk ka qenë i lirë. Ky nuk është mesazhi që na ka dhënë sovrani, kjo është një klithëm alarmi për sovranin, i cili i ndodhur në kushtet më të vështira, siç thash 56%, 60% janë në kushtet e mirimit ose pranë kushteve të mirimit, nuk kanë qenë lirë të vendos. Gjëja e parë që duhet bëjmë që të gjithë bashkë, analiza e vetme që duhet bëjmë është të rikthejmë edhe një herë demokracinë në Shqipëri, të japim vlerë votës në mënyrë që sovrani të zgjedhë të na thotë kë do dhe nuk do përfundimisht. Vetëm se ju thash dhe një herë që gjëja ka qenë dhe e mbyll me këtë. Gjëja ka qenë shumë transparente dhe provat ne i kanë dhënë përpara ditës së zgjedhjeve. Ja ku e keni. Ky është kryeministri i vendit. Ka publikuar këtë 20 orë përpara zgjedhjeve. Kjo në fakt nuk është parashikim. Ky është kontabilitet. Ky është kontabilitet. Po ta shohësh sot jo më pak se 50 bashki PS, pastaj të shohim çfarë ngjelet për të tjerë. Kjo është gjuha një tregtari i cili ka blerë një mall, toptan, thuhet, dhe thotë që nga kjo gjithsesi e mora me kaq, po më pak se kaq fitim nuk nxjerr. Ça dali Bereqavës? Kjo nuk është mënyra dhe logjika e një kryeministri që respekton votën e popullit, pret verdiktin e sovranit. Kjo është mënyra e të komunikuarit transparente, mënyrë shumë transparente, e një personi që popullin e tij e ka sunduar, e ka nështuar, e ka blerë, e ka ndrydhur sidomos shtresat më vulnerabël, dhe ajo është tmerri që po shikojmë tani nëpër këto video, ku janë njerëzit më të kputur, më të sumur, më vulnerabël, për që jetojnë në zonat, domethënë më të humbura të Shqipërisë, që janë vetëm në mshirë të fatit që s'ka që bën as qeveria, në fakt ndërën se problemin e kanë me Zotin, sepse janë të sumur, janë invalid. Janë vetëm në shpresë aty 30.000 lekë, 40.000 lekë që sa jep qeveria në muaj për të mbijetuar. Dhe atyre kanë shkuar dhe ju kanë marrë kartat e identitetit. Dhe ju kanë thënë, qofse votoni për kandidatin e opozitës, ta heq bukën e gojës, pavarësisht se të takon. Okej. Dy nga kjo nga që ne do të publikojmë, po i mbledhim dhe do t'i publikojmë. Por edhe pa patur nevojë për t'i nxjerr këto, domethënë me të vërtetë gjëra të dhimbshme, pamje të dhimbshme të një Shqipërie që po coptohet dita ditës. Unë siç u thash, e kemi në fytyrën dhe personin e kryeministrit. Në një demokraci, qeveria ka një detyrë në një proces zgjedhor, të siguroj standardet ku gjithë se cili të votoj në mënyrë të lirë, të drejtë dhe i patrazuar nga askush, qoftë dhe ai që nuk ka as duar as këmbë, e çojnë tek qendra e votimit. Dhe domethënë edhe ai duhet të jetë i patrazuar. Okej, kemi disa pyetje, tjera. Jo, një popull i tërë. Gent, që un kam nevojë të marr disa përgjigje, për shembull për dy pyetjet e ardhshme, dua përgjigje, praktikisht dua përgjigje po, si më thënë kam shumë përcaktuar. Do të ketë denoncime në SPAK? Sigurisht i kemi çuar 31 janë deri tani, vazhdojnë dita ditës. Do të ketë o ka bisedime me të huaj dhe këtu nuk kam parasysh vetëm ambasadën amerikane, për cilën unë kam idenë që duhet të bëjë ty një pyetje të karakterit retorik, që keni ju në ndonjë formë
komunikim me ambasadën e shtetit më të rëndësishëm demokratik në botë sot? Ne kemi komunikim me të vetme në ambasadë që tu përfaqëson standardet, se tu po flasim për standardet. Dhe ajo është ambasada e OSBE-s dhe është misioni bashkues i ODIR-it, i cili nuk përfaqëson interesa shtetërore, përfaqëson vetëm standarde. Po flasim beton mbi bazën e standardeve dhe jam shumë i lumtur t'ju them sot që kemi një mirëkuptim absolut në gjithçka në këtë dialog. Okej. Ka një po bëhet një diskutim brenda partisë, po? Brenda Partisë Demokratike për këtë që ka ndodhur. Sigurisht. Diskutimi brenda partisë është kjo. A është ky një verdikt i pranueshëm apo jo? Në qoftë se ky është një verdikt, sovrani ka folur, sigurisht që atë po fillojnë proceset e brendshme brenda partisë. Deri ku mund të shkoni ju për të mos ta pranuar? Un jam ndër ata që refuzoj të gënjem, un jam ndër ata që refuzoj të pranoj këtë sovran. Un refuzoj të pranoj çdo lloj mesazhi të ardhur nga njerëz që tashmë janë nënshtruar sundimit të këtij. Krasta, ka një problem shumë të madh me këtë që duhet ndajemi të gjithë, duhet të ndalemi të gjithë. Të votosh kundër qeverisë në këtë vend, të votosh sipas vend, sipas mendjes tënde, është kthyer në akt heroik. 502.000 shqiptar bën aktin heroik, sa do të jenë herën tjetër? E rëndësishme është pse secili prej nesh që kemi një funksion publik për të shtuar dhe për të treguar njerëzve që vetëm kjo është e vetmja mënyrë. Të çohemi të gjithë në këmbë bashkë, mos qëndrojmë nëpër shtëpi se nuk e kemi këtë luks, të dalim të bëjmë aktin ton heroik. Ashtu sikurse të gjithë partnerët, se ne tashmë jemi vendi NATO-s, ëh? Ne, ashtu sikurse 27 vende të tjera, sa u bën 30 tani, ne injektojmë demokraci dhe stabilitet nëpër botë dhe ne jemi vetë në këtë gjendje. Sigurisht që secilit prej atyre partnerëve duhet t'ju themi, po në këtë vend liria, nëse do të ushtrosh lirinë tënde, është kthyer në një akt heroik. Çfarë i propozoni ju personalisht? Gjen, çfarë i propozon? Duhet të jetë heroizëm. Çfarë i propozon ti personalisht sot Partisë Demokratike dhe opozitës në përgjithësi? 1 2 3. Të qëndroj. Asnjë hap pas. Po, në qoftë se ti do të thuash të qëndroj, ndërkohë edhe ata të tjerët qëndrojnë, i bie që edhe 2025-a është një situatë e ngjashme e njëjtë në mos. Në qoftë se ata që përmendën me Manjanin, përfshirë dhe ti me Manjanin, vazhdonin të rrinë të bazarguar nga kjo betejë për liri, të bazarguar nga nevoja, nga domosdoshmëria për liri, kjo mund zgjaset edhe 46 vjet tjera. Po për fat mirë nuk do të jetë kështu. Gent, të falenderoj shumë që ishe pjesë e programit, Gent Strazimiri, dashur teleshikues.